TikTok me do marr në ethik në gjant tjerë çto se sa shoh dot shumë. A ke me dur, a hekën? Po pra, po do të kesh nerva. A ke me dur? Po me dur e uçon. Po s'po shihet. E kupton? Uave çka dorë më po. Me. Hop, deri këtu e ke. Testiç. E kupton jeni? Po. A me ta gjujti atë lugën pirunin apo e udhin tok? Ta gjujti lugën apo udhin tok shoqë për plasën nga nervat. Po se kat le. Eno siç është tu është jashtë. Bravo. I dashur. I afrushëm. I mohabetit. A ti kur dësh jashtë e rrit vendin? E? Kur dësh jashtë e rrit vendin, si po më kërkoj? Kush? Te. Bobi. Asta e vorba. Ea, Zodia? Cum e shirë TikTok, i nga ta live. A hen live? Ti, po? Ti e beson që për mu është fitore thjesht pjesmarje i me këtu? Po. Se më robi thjeshen, nuk jam unë. Si që është aji boksier me medalje, si që është Loli këngëtar. Unë jam e a thjesht, ta së bëjt sen. Yeah. Një pra, dakord, të dy jemi ke njëta klasë. Puntore, familie jote, familie ime. Si kur ke hi këtë normal, që ke morë me seriozitat se je edhe maj rret. Po normal. I merë sanet, a unë e jëmë fmi, unë e herë e marë me seriozitat, herë se marë njështë. Po, në një dakord, tani, që ta vrasu mije, se fa filan i shu, e fa tjetë i shu. Po të se vrallë dhe? Shive që mbatë, më, shnet. E, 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 shnohë. Se kam vujtën shumë jashtën, nga këto paragjykime që gjë. Jo e në spinone, jo e në këshue, e në këshue. E vërë? Që në qoj mu ke depresionin që pive i lache. I mu që një të mbëllë shpi. Të ke pia? A, tja jashtë. Tja jashtë. E për ta shqevin? Falim dhe e zotit dhe mami. Edhe vlajt, që në qoj vlajt. Ke... Ka full? Por në qoj ke e imi neurologu që ma skane. So fiksova sigur kisha pësu goditin tru. Ke pos nevoj për... Po pra, i ka bëna skanër, mi skanër i kokër. I thash, ore, kam gjabë jo, doktoreshës. Ore, thash, budalajet i thash, shifre dhe si i ke analizat, i ke këshu. Kejt mirë. E, nuk i ke këshu vizë, po t'i kishe vizë, i ke për... Për... E, u tonë, unë sigur linda prapë, atë ditë. Bravo. Piti, e pe ku shërdi? Kush? Që erdi më takoj mu. E ju tonë, atë e duon tjetë mirë. Po. Tjetë vlaj mirë. Kur te kish, shmeton për krajën e prenderve, është mirë, familjes. Po, qa, se për tjerë të stanin. E ju tonë, ta kem babi mirë, ta kem vlaj në familjen mirë. Edhe vetje mirë, edhe... To janë, to janë... Lale më burë. Zdume. Zdon? Hajde së dhe të një bërë. Ha, dhe kapë... Rëtje këtë delë. Dhe kapësh me mujme? Ane. Dhe kapësh me mujës. Ko mu të kapu në ty? Hajt. Së më bërë në gjatë. Së më bërë në gjatë të kapësh me mujë. Jo, kapu ti me kapësh. Unë e lojë është. Të ku kanë shqipina presë të gjmë atleta, ato tu atë ishin... Dje, më ne më vek e pëtine. Pse, ani anë apo qëtën? Ani ta jetën, vë që këta gjojnë. E kanë marë. Zë të ku e këtën? Jo, jo. Në te isha e këmë lëmë. E sigur t'jënë. Shumë i ronë është? Shumë, së po bëjke e heqë. A që ta atë presë të shqipina, ma e lejtë. Ma e lejtë? Hesë po ma mirë. A dhe qa përisha kërë e këndohë të djallë në shkollë? I shkru isha ma rrasë këtë vlëk, që isha Instagram fake. Bëjshak shë jam dikësh, ja bëjshak jam Rinesa. Tani u patë konë njerë tu kalu me bësë, batë më konë me shurës që. Pra? Edhaj nga ka bëkështë edhe në të kumë këci për i gëzimi. E?
Po sa vjeç ke qeni? A? Sa vjeç ke qeni? 13-14 qofte. Ti, sa e dojsha të tre gramë? 13-14 je pun shara? Ma pe... Karan do shni, 13-14. Ewa da da është një djallë të. 13-14 ka i shere ty, ja? Ja, ja, sharia veç pëlqem. Eshte isha shokun e klasës, me shku mja mor ati telefonin dhe me mi qu fëtët e tina, tinza. Mja mor tinza fëtët. Qa një thë qënë? Folje për? E, ca govon. Vaja po dhe me thënë që po dhanë. Ja, ja, ti ka zërë kur atë qukën. Ama ty po dhënë bjërën, që e ty? Mirë dhe, unë e ku bëngë, kjo është i malë për mundë. Bjëra është shumë e mirë. Po më nejë, kështë, me mërë, që e sajnë. Ama, që kësë t'i këna shpit, vjetë hecë, edhe një 3-4 vjetë kemi apo aftyren, që kemi thonë, o, më zëma keqë, së për duke të burma, a ti e re, jetë, se ma është ma mirë me pasë grunë e re. Valla, pashallaj. E bisedu më djene. Që ky kur del me ty jashtë, ja, ja. Që me shajt njësë, me thonë, qërë ky, qëfar grua ka, edhe fëmija, për shama ti kur t'linda, dhe që shbosh të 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 mësat. Me kom në shkullë, me sene, që me kom mas, kada, me dikojnë. Mas në muj, kur t'linda, a din që shdo kështi? Kur t'linda, fëmija? Oh, vje me këndinë. Qysh jo?